Skerdi, nuk e di, sa e prisje një triumfim të Argentinës, mund themi se deri diku për të qënë dhe korekt, sa i përket ndeshjes, mund themi se Argentina ishte disi më lartë duke kaluar në avantaj dy herë, mund themi, edhe në shtesë. Në fakt, unë prisja që të ishte një ndeshje deri diku e vështirë për Francën sidomos dhe për francezët, kam biseduar me shokë dhe miqë që ndodhem këtu. Besoj që ishte më lartë, në përgjithësi Argentina luajti më mirë, kishte më shumë mbajtje topi, ishte më rrezikshme. Trajneri Deschamps mendoj që ndroi lojën kur kaloi në 4-4-2, diku te minuta 70-71, që nxori Griezmann, e kaloi me një sistem tjetër me Dudu Sulmues dhe shënuan dy gola. Por besoj se është e merituar nga Argentina. Ermal